Me rënien e temperaturave në të gjithë vendin, shqetësimi kryesor për prindrit mbeten kushtet e ngrohjes në çerdhe, kopshte dhe shkolla. Për në Lushnjë, kjo problematikë është zgjidhur prej vitesh nga bashkia duke garantuar ngrohje në ambientet që frekuentohen nga fëmijët. Përmes kondicionerëve, ngrohësve elektrik, kaldajave apo edhe copave me dru, institucionet arsimore janë të pajisura për përballimin e të ftohtit. Kamera e televizionit Apollon ju drejtua drejtorit të qendrës së arsimit pranë Bashkisë Lushnjë, zotit Muarem Sharka, i cili deklaroi se të gjitha institucionet janë funksionale dhe të përgatitura për të garantuar kushte normale për fëmijët gjatë sezonit të dimrit. Tashmë jemi në mesin e stinës së dimrit, normalisht temperaturat janë ulur dhe kuptohet që kërkohet më shumë angazhim për pjesën e krijimit të kushteve në shkolla, kopshte dhe çerdhe. Kopshtet dhe çerdhet e qytetit normalisht ngrohen me kondicioner dhe nuk kemi pat problematika të kësaj natyre. Tek shkollat, më pas janë 45 shkolla në Bashkinë Lushnjë, ka disa mënyra ngrohje, 15 shkolla funksionojnë me kaldaj, me lëndë të ndryshme, të cilat janë pajisur dhe aktualisht po funksionojnë në rregull. Pas kemi 2 shkolla që funksionojnë me kondicioner dhe 4 shkolla të tjera të cilat ngrohen me dru zjarri. Normalisht problematika paraqet sidomos objektet të cilat ngrohen me energji elektrike për shkak të ngarkesës, ne prandaj jemi këtu për të përgjigjur në kohë problematikat të ndryshme për t'i riparuar dhe për t'i sjellë në funksion përsëri. Kuptohet që temperaturat të cilat janë në zero kërkojnë më shumë përkushtim në anën jonë normalisht edhe patjetër që ne do jemi këtu për t'i zgjidhur.